tani veç posa i kanë pranuar pranin ndorëzimin e drejtorive të ekzekutivit, për shkak të rrethonave të rënda sidomos të një shtresë të qytetarëve, për shkak të gjendjes së rënd ekonomike, sot si drejtor të parë kontaktua me atë mirëqenjes sociale dhe me drejtorin aktual Fejz Kabashi, diskutuan për synimet e kësaj drejtorie. Ai tregoi për mikrofonin ton se deri në shqyrtim të buxhetit është ai projekti kësaj drejtorie. Por ai veçoi se sa i përket programit të rindërtimit dhe ndihmës për të rindërtuar strej banimi këtë vit, kjo drejtori në fondin e vet ka 200.000 euro. Ne me fillimin e mandatit jemi me shpresë, me vullnet që do të mundohemi për mos më thonë të eliminojmë gjitha nevojat sociale në komunën tonë, të paktën të reduktojmë në numër shumë të vogël. Plane konkrete do të bëhen në të ardhmen pa tjetër shumë kjarta dhe konkrete. Tani për tani jemi në fillim dhe ma shumë jemi në studimin e gjendjes faktike, si qëndron gjendja në drejtorinë tonë, si janë obligimet ndaj kontraktorëve të viteve të kaluara, sa projekte janë në vazhdim me Sipri. Parashifet me në bazë këtij projekti që unë kam para vetit, parashikimeve buxhetore, furnizimi materiale ndërtimore për familjes kamnore parashifën rreth 200.000 euro. Mirë, po tash kjo diktohet ndoshta edhe nga numri i familjeve që na konkurrojnë. Ne do të mundohemi gjejmë forma të bashk koordinuar me gjitha drejtoritë, me kryetarin e komunës dhe me gjithë aktert e mundshëm që të mundohemi të unimojmë sa më shumë skamnorëve. Të paktën edhe një dimër tjetër mos na gjejnë ndoshta me numër të njëjtë të njerëzve që janë pastrej. Kurse ai i tha se do të mundohen që përmes ndihmave komunale t'ua bëjmë sa më të lehtë jetën sidomos kësaj kategorie qytetarësh, sepse ata janë kategori qytetarësh që kërkojnë një trajtim më të kujdesshëm. Po me projektimet që i kemi gjetë të gatshme dhe tashmë kanë kaluar edhe në asamblen komunale dhe dihen janë të projektuara në buxhet dhe si orientim për drejtorinë që nuk mund të lëvizin ku me dit aq sa shumë dhere në shikim të buxhetit që mund të bëhet në qeshor. Kategoritë sociale këtu parashifen me ndihmat ndryshme. Kemi në ndihma në ndërtimin e shtëpive, kemi ndihma në të mira materiale, dhe më thonë materiale ndërtimore për sanimin e objekteve të familjarëve, furnizime me materiale, dhe më thonë drunë, paku shimore dhe gjërat njëta për familje skamnore. Pasartë e suaj, kur dhe të fillojnë të rindarje? Tani, me sa mora informatën, ndorja materiale për ndërtimtari, familjet skamnore, ato familjet me asistentë sociale, së shpeti do të hapmi një konkurs, një njoftim për qytetarët dhe t'i jepet afati ligjorë se të konkurojnë prej kësaj kohë deri në këtë kohë, varësisht se sa parashihet afati, pas ka qenë praktike rreth 3 muaj t'i jepet një afat me konkuru familjet skamnore për me marë materialin ndërtimor, të shofmi ndoshta e bëjmë praktike në njëtë nëse ka qenë e mirë, jam të studiua ka qenë e mirë, apo me vazhdua dhe pak afatin, se të pas parasysh sa po janë të njoftuara këto familje, pasi që edhe vetë fjala janë skamnore, mund të jetë informata pak e mangë derisa të arrinte ato familje, me qëllim që sa më shumë familje skamnore të na konkurrojnë dhe të shohmi sa jemi në gjendit ju ndihmojmë. Drejtoria e mirëqenjes sociale edhe këtë vit pritet të ndaj banesa për këtë kategori, si dhe për kategoritë e dalë nga lufta.